ora 16:00. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Ambasadori amerikan Hovenjer kërkon të zbatohet marrëveshja e Ohrit. Kryeministri i Kosovës do të përfshihet në fushatën elektorale në prag të zgjedhjeve nacionale në Zvicër, shkruajnë mediat zvicrane. Për njohje të reja duhet më shumë punë bashkëpunim me ndërkombëtarët, thon ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare. Moti sot kryesisht me diell, temperatura 30 gradë Celsius, ngjashëm edhe nesër. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Në vazhdim me ju, unë Rëzart Azekaj, operator në transmetim Bari Morina, redaktori edicionit Shaib Mustafa. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenjer, në një takim me gazetarët sot në Prishtinë, tha se kërkesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë për qeverinë e Kosovës nuk kanë të bëjnë as pak me presion. Ai tha se vendi megjithatë nuk do të mund të vazhdojë proceset integruese pa bërë përparim në dialogun me Serbinë. Ai ka kërkuar zbatim të plotë të marrëveshjes së Ohrit. Meireme Tahirukaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e mbështesin as Shqipërinë e Madhe dhe as Serbinë e Madhe. Këtë qëndrim në emër të Washingtonit e bëri të ditur sot në Prishtinë ambasadori amerikan Jeffrey Hovenjer në një takim me gazetar. Sipas tij, SBA-ja e përkra integritetin territorial dhe sovranitetin e çdo shteti në Ballkanin Perëndimor. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenjer ka deklaruar se vendi i tij nuk e përkra idin e ripërcaktimit të kufive kombëtare në rajonin e Ballkanit dhe sipas tij çdo përpjekje për ta bërë një gjë të tillë do të ishte kundërproduktive dhe destabilizuese. SBA-ja mbështet fuqishëm aspirata drejt BE-s, si dhe integritetin territorial të çdo shteti në Ballkan, përfshirë Kosovën. Hovenjer ka theksuar se kërkesat nga Shtetet e Bashkuara dhe partnerët tjerë janë legjitime, duke marrë parasysh mbështetjen që SBA-ja i ka dhënë Shtetit të Kosovës dhe se një nga synimet më të mëdha strategjike është që Kosova të zërë vendin e saj në strukturat evropiane dhe Atlantike. Prandaj kërkojmë nga Kosova që tash për tash të zbatojë marrëveshjen e Ohrit, të lëviz shpejt, qëllimisht për të çuar përpara negociatat për të krijuar një asociacion të komunave me shumicë serbe, shtoi ai. Hovenjer ju referua marrëveshjes drejt normalizimit të raporteve që Kosova dhe Serbia arritën në shkurt në Bruksel dhe në mars në Ohr, u pajtuan për aneksin për zbatimin e saj. Marrëveshja prej 19 nenësh nuk përfshin njohjen reciproke për të cilën insiston Kosova, por kërkon nga Kosova dhe Serbia që ti pranojnë dokumentet dhe simbolet e njëra tjetrës, përfshirë pasaportat, diplomat dhe targat. Mediat zvicrane kanë botuar sot artikuj ku njoftohet se kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të përfshihet në fushatën elektorale në prag të zgjedhjeve nacionale që mbahen me 22 tetor në Zvicër. Mediat thonë se për këtë veprim, partia rivale, SPP, Partia Popullore Zvicrane është shprehur e habitur. Fadil Gashi sjell hollësi. Ndihmë elektorale nga Ballkani për shokët zviceran, kështu e nis artikullin gazeta zvicerane Argauer Zeitung, artikull ky që është publikuar edhe në disa media tjera zvicerane. Në shtator kreu i qeverisë kosovare Albin Kurti do të bëj fushat për Partinë Socialdemokrate në një paraqitje në Cyri, ku në gar ka dhe shtetas kosovaro zviceran, thuhet tutje në artikull, teksa theksohet se për këtë përfshirje të kryeministrit Kurti në fushatën elektorale ka kritika nga partia më e madhe rivale në Zvicër, Partia Popullore Zvicerane, e cila po ashtu është në garë për të marrë votat e qytetarëve zvicerano-kosovar që kanë dy shtetësi. Kryeministri i Kosovës do të bëjë fushat për Partinë Socialdemokrate në Zvicër, SVP. Partia Popullore Zvicerane shprehet e habitur. Thuhet ndërkaq në artikullin e botuar nga gazeta zvicerane Argauer Zeitung, Zofingensblatt, Tagblatt e të tjera. Në të njëjtën gazetë Argauer Zeitung, përveç artikullit, sot është botuar edhe një koment nga autori Jürg Ackermann, i cili paralajmërimin e përfshirjes së kryeministrit Kurti në fushatën elektorale në shtator në Cyri e cilëson një shenjë të mirë. Ndoshta nuk ka asnjë grup emigrantësh imazhi i të cilit ka ndryshuar për të mirë në vitet e fundit si ai atyre nga Kosova. Në pranverë, Ylfet Efane nga Lucerni ishte politikanja e parë me prejardhje kosovare që bën pjesë e një qeverie kantonale, prandaj nuk është çudi që disa parti po konkurrojnë për votat e diasporës kosovare në prag të zgjedhjeve të vjeshtës.
Mbi të gjitha, Partia Social-Demokrate të dhënat kanë treguar se pjesëmarrja në votime e popullsisë etnike shqiptare në Zvicër është shumë e ulët dhe nëse përfshirja e kurtit ndihmon në rritjen e pjesëmarrjes dhe interesimit në politikën zvicërane, aq më mirë. Kushdo që voton tregon se dëshiron të jetojë dhe ndihmojë në shtëpinë e tyre të re, nuk ka një formë më të mirë të integrimit. Do të ishte një hap i më të tutjeshëm drejt një historie të vërtet suksesi, theksohet tutje në komentin e gazetës Argauer Zeitung. Që nga 4 shtatori vitit 2020, kur Izraeli pranoi pavarësinë e Kosovës, numri i njohjeve vazhdon të mbetet 117. Lëvizje në drejtim të sigurimit të njohjeve të reja ka paralajmëruar Ministrja e Punëve të Jashtme Donika Kërvalla. Njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe rrethanave politike thonë se për njohje të reja duhet më shumë punë e bashkëpunim me ndërkombëtarët. Pajtim Quni. Më 4 shtator bën 3 vite që kur Izraeli u bë shteti i fundit që pranoi pavarësinë e Kosovës. Kjo njohje është e siguruar nga ish kryeministri Abdullah Hoti dhe ish presidenti i SBA-s Donald Trump në shtëpinë e bardhë në praninë të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Në 5 vitet e fundit, Kosovën shtet e pranoi vetëm edhe Barbadosi. Pas specifikuar emra shtetësh, lëvizje pozitive në drejtim të njohjeve të reja ka paralajmëruar në një prononcim për RTK-n Ministrja e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Kërvalla. Ne e dim se sa agresive është kampanja e Serbisë, por edhe e Rusisë për të penguar njohje të reja dhe për të krijuar çnjohje të Kosovës nga shtete të ndryshme, prandaj ne asnjë prej shteteve me cila bisedojmë ne nuk e vëmë publikisht para sfidave të tilla. Por ka lëvizje të shumta me shumë shtete. Duke folur për Radio Kosovo në lidhje me procesin e njohjeve, profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Dritoro Arifi shpreh skeptik sa i përket sigurimit të shpejtë të ndonjë njohje. Nuk kemi njohje dhe nuk do të kemi gjetur në përfundim të kësaj qeverie, sepse këta vetëm kanë abstenuar nga politika jashtme. Njohjet e Kosovës nuk vijnë pa aleatët tonë të fuqishëm, siç janë SBA-ja, Britania, Vendet e Bashkimit Evropian. Vetëm në koordinim me këto shtete mund të arrijmë maksimumin. Dhe për fatkeq ne jo që nuk kemi koordinim, ne kemi edhe sankcione pikërisht nga këto shtete. Stagnimi i njohjeve ndërlidhet edhe me dialogun Kosovë-Serbi, pohon politologja Arta Tahiri Beça, sipas së cilës vendi duhet të fokusohet sot në sigurimin e njohjeve nga 5 vendet e bashkimit evropian. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, i cili duke zhvilluar, mendoj që në fazën finale do jetë pikërisht edhe njohja e menjëherësh në sytë të 5 shteteve ndaj Kosovës, duke i hapur Kosovës kështu edhe rrugën për të inkuaduar në institucionet e bashkimit evropian. Referuar web faqes të Ministrisë së Punëve të Jashtme, vetëm 21 shtete të botës e kanë pranuar pavarësinë e Kosovës në 10 vitet e fundit. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj ka kërkuar nga kryeministri Albin Kurti që të deklarohet se a është me prokurorin apo me Besnik Mujecin i arrestuar në ndyshimin për trafikim droge. Haradinaj ka shkruar në Facebook se deri tani Kurti ka mbajtur anën e të akuzuarve për korrupsion e krime të tjera. Do të duaj që edhe tani të rreshtohet e të dim pozicionin e tij, ka shkruar Haradinaj. Ndërkohë, deputeti i vetëvendosjes Dimal Bashaj ka reaguar kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se fakti që kemi shkarkuar Mujecin tregon se me kë jemi. Ne jemi gjithë për drejtësi, por prokuroria nuk po është, po zgjedh kënd me ndjek e kënd jo, ka shkruar Basha, duke marrë shembull edhe rastin e vet Haradinajt. Për shembull, të kish kanë prokuroria me drejtësin, ti sot ishe të dhanë përgjithësi për rritjen e çmimit të shpronësimit të autostradës Kiev-Zahaq prej 31 në 42 milion euro, ka shkruar Basha në Facebook. Presidentja Vjosa Osmani sot ka pranuar letrat kredenciale nga ambasadori i ri i Austrisë, George Schnetzter. Në njoftim thuhet se Osmani e ka uruar ambasadorin Schnetzter për detyrën dhe ka shfaqur shpresën se gjatë mandatit të tij marrëdhëniet bilaterale ndërmjet dy shteteve do të intensifikohen edhe më tej. Kryeministri Albin Kurti ka dërguar ministrin e mjedisit dhe infrastrukturës Libun Aliu për takim me kryetarin e Partisë Shqiptare në pushtet në Maqedoninë e Veriut Ali Ameti. Pas takimit Ameti në konferencë për media ka njoftuar se Kurti ka kërkuar të mbahet takimi me qëllim më të mirë të vazhdimit të komunikimit. Tutje ai përmendi rrugën Tetov-Prizren, e cila është në fazën e projektimit për të cilën tha se është me levërdi të jashtëzakonshme ekonomike. Ministri Libun Aliu për këtë projekt theksoi se ka studim të fizibilitetit të realizuar nga Republika e Maqedonisë së Veriut.
tutje ali ushtoi se përveç dy qyteteve shqiptare, kjo rrug do të lidh edhe Parku Nacional të Sharrit me Parku Nacional të Macedonisë së Veriut. E në vazhdim e takimeve me përfaqësuesit e vendeve mike dhe partnere, Ministri i Mbrojtjes e Jup Macedonci e ka pritur sot në takim njoftues ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Nikolas Abbott. Fillimisht, ambasadori Abbott i ka uruar ministrit Macedonci sukses në detyren e tij të re dhe ka theksuar se bashkëpunimi në mes të dy vendeve dhe ministrive të mbrojtjes do të vazhdoj të jetë i fuqishëm. E ministri i financave, Kuran Murati, ka ftuar pensionistët që për shkak të largimit të dhunshëm nga puna në vitet e 90-ta, nuk kanë arritur t'i plotësojnë 15 vite stazh, të regjistrohen në formular deri në fund të muajit gusht. Të gjithë pensionistët që për shkak të largimit të dhunshëm nga puna në vitet e 90-ta nuk kanë arritur t'i plotësojnë 15 vite stazh e që tash marrin vetëm pensionin bazik, do të kenë mundësinë që të kalojnë në kategorinë e pensionit parcial kontributiv nëse i plotësojnë kriteret sipas ndryshimeve ligjore të miratuara nga kuvendi, ka shkruar ai në Facebook. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube. RTK Radio. Edhe seansa e sotme në gjykimin ndaj krerëve të UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka vazhduar në sesion privat. I njëjti dëshmitar që dëshmoi dje, pra dëshmitari 16, ka vazhduar të merret në pyetje, kurse dëshmin i njëjti do të vazhdojë edhe gjatë ditës së nesërme. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se është rritur numri i rasteve me meningjit, teksa i bëjnë thirrje qytetarëve të jenë më të kujdesshëm. Ministria ka kërkuar të kihet kujdes nga uji i pijes, klorizimi i tij si dhe nga uji i pishinave. Disa nga simptomat e sëmundjes janë të ngjashme me ato të një gripi normal, por që rëndohen për një kohë shumë të shkurtër. Albulena Bytyçi. Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet një komunikate për media ka bërë thirrje për kujdes të shtuar ndaj kontrollit të vazhdueshëm të ujit dhe klorizimit të tij. Institucioni më i lartë i shëndetësisë ka bërë thirrje që klorizimin ta bëjnë për ujin e pijes dhe të pishinave. Kjo për shkak të rritjes së numrit të rasteve të raportuara për sindromen meningjiale gjatë muajit korrik gosht. Meningjiti mund të prek çdo që vjen në kontakt, por disa grup mosha janë më të rrezikuara. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, meningjiti prek më shumë ti moshat e reja, nga që sistemi imunitar tek personat e rinj, kryesisht foshnjët, fëmijët dhe adoleshentët, nuk është i zhvilluar mjaftueshëm për të luftuar agjentët, thuhet në njoftimin e ministrisë. Meningjiti mund të shfaqet më një herë ose 3 deri në 7 ditë pas marrjes së infeksionit. Tek simptomat e sëmundjes përfshihen të vjellat, marramendje, temperaturë lartë e trupit, dhimbje e muskujve, ndjeshmëri ndaj dritës, dhimbje e kokës, konfuzion, gjymtyrë të ftohta, si dhe skuqje e lëkurës, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërsa shkaktari sindromes meningjiale janë infeksionet bakteriale ose virale, ndërsa si rrugë e përhapjes e infeksionit mund të jenë pishinat, vendet e freskimit, kontakti dhe uji i pijes, thuhet në njoftimin e ministrisë. Drejtori i Byros Kosovare të Sigurimit Sami Mazreku ka thënë se sigurimi i punëtorve duhet të obligohet me ligj dhe akte të tjera. Ai ka thënë në RTK se ka dorëzuar letra tek kryetarët e komunave të Kosovës që në kuadër të lejes ndërtimore për kompanitë e ndërtimit, ato të obligohen edhe të blejnë një policë të sigurimit për punëtor që do të ishte një garancion për sigurinë e tyre. Arbenita Marmullaku. Biroja Kosovare e Sigurimeve po kërkon që kompanive të ndërtimit të bëhet obligative sigurimi i punëtorve. Kjo për shkak të rasteve të shumta të aksidenteve me fatalitet në këtë sektor. Drejtori i Byros Kosovare të Sigurimeve, Sami Mazreku, tha për RTK se kjo çështje kërkon vëmendje institucionale. Ju kemi drejtuar të gjitha komunave me një letër. Ju kemi thënë që një kompani e ndërtimit, sidomos ato të mëdha, nuk e kanë probleme paguën në sigurim. Problemi i kanë se nuk e kanë të detyrueshme, nuk e kanë obligative. Kërkojmë që kjo çështje me pas vëmendje institucionale. Është vërtet që sigurimi nuk i pështon njerëzit. Mirë po, ato familje mos me u bë raste sociale. Ato
në familjen e pas mbrojtje financiare. Mazreku tha se Komuna e Prishtinës dhe ajo e Lipjanit kanë shprehur vullnetin për përkrahje të kësaj iniciative e cila nuk ka kostet e lartë. Nuk ka të pojmë e kostën, sose nuk kemë kostet e larta. Për kemi individu të 38 shkresa individuale se zë komunë, kemi majtë ta kemi Komunën e Prishtinës, kemi majtë ta kemi Komunën e Lipjanës, këtu dy komuna janë të parë që na kanë ftuar ta kemi dhe kemi diskutu për detaje, po ajo që na ashtan është që jemi të shëtu, jemi për me përkrah, mirë po do t'i shohim modalitetet edhe formalitetet, sepse për më ndryshu një rregullore, duhet me kalu në për kuvend komunal. Mazreku përmend me këtë rast faktin që Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ua ka bërë obligative agjencive të udhëtimit që t'i sigurojnë udhëtarët. Sipas të dhënave të sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, për rreth 6 muaj 15 punëtorë kanë humbur jetën në vendin e punës, ndërkohë numri i vogël i inspektorëve vazhdon të mbetet sfidë në Kosovë. Një kamerman i portalit lajmi.net është sulmuar fizikisht gjatë xhirimit të aksionit të kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina për shkyqjen e borxhilinjëve nga rrjeti i ujësjellësit në shtimje. Në lidhje me këtë rast ka reaguar Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, AGK, i bën thirrje policisë së Kosovës që të hetojë rastin në mënyrë që media të ushtrojnë profesionin e tyre pa u penguar. Lajme nga bota. Dëgjues të nderuar, në vazhdim ju lëm me lajmet nga bota bashkë me kolegen Gjulie Regja. Mbi 3000 familje janë larguar brenda 24 orëve nga kryeqyteti i Haitit për shkak të dhunës nga bandat e armatosura. Shefi i OKB-s Antonio Guterres sërish kërkoi dërgimin e forcës së shumë kombësh policore në vendin e përfshirë nga krizat. Nous pas de policiers nous ont perdu nos batailles. Jeunes garçons ont perdu nuit yo anemi. Kemi humbur policët të cilët na ndihmonin të luftonin bandat. Ata janë vrar, thot një banore duke përshkruar gjakderdhjen e fundit në Port-au-Prince. Zyrtarët në departamentin e mbrojtjes civile thonë se mira banorë të tjerë pritet të largohen. Agjencia Associated Press përcjell vlerësimet e ekspertëve, sipas të cilëve bandat kontrollojnë 80% të hapësirës së kryeqytetit. Prej disa vitesh Haiti është përfshirë nga kriza ekonomike e sigurisë dhe politike. Shefi i OKB sërish ka bërë thirrje për dërgimin e forcës shumë kombëshe me policë dhe ekipe mbështetëse. Në letrën për Këshillin e Sigurimit, Antonio Guterres tha se kriza në Haiti kërkon një varg masa shtrënguese, duke përfshirë operacionet policore kundër bandave të armatosura. Në vendin me 11 milion banor, janë vetëm 10.000 policë dhe sipas organizatës Human Rights Watch, që nga fillimi i vitit janë vrarë mbi 30 prej tyre. Gjetën të vdekur edhe rreth 40 të gjallë në një anije që po lëviste në drejtim të Cabo Verdes në Oqeanin Atlantik. Raportohet se anija me rreth 100 persona ishte nisur nga Senegali para një muaji. Numri i sakt i viktimave nuk dihet. Besohet që anija synonte të arrinte në ishujt Kanarinë që konsiderohen porta e mira e migrantëve për në Bashkimin Evropian. Në Libi janë rikthyer përleshjet e armatosura ndërmjet milicive që luftonin për pushtet që nga përmbysja e Muammar Gaddafit. Nga Tripoli u raportua për dhjetra viktima dhe ekspertët kritikojnë qeverinë e përkohshme dhe organizatat ndërkombëtare për qasjen ndaj tyre. Qindra familje janë evakuar nga zonat jugore të periferisë së kryeqytetit të Libisë. Ato zona janë shndruar në linjë të frontit ndërmjet dy milicive rivale. Përleshjet filluan pasi njëri grup ndaloi ushtarakun që udhëheq grupin tjetër. Sadly, the moving of the conflict towards the most densely populated parts of the trip. Fatkeqësisht, shtrirja e konfliktit në zonat më të populluara të kryeqytetit tregon se qeveria dhe OKB-ja janë vënuar prap, thot eksperti Anes El Gomati, duke përshkruar kompleksitetin e gjendjes në Libi. Atje veprojnë dy administrata të fuqishme rivale, shumë grupe dhe qeveria e dobët. Me siguri konflikti do të mund të marrë fund kur dikush ta bëjë një telefonat, thot për Al Jazeera eksperti Gomati. Zgjedhjet në Libi është dashur të mbahen në dhjetor të vitit 2021, por janë shtyer pa afat si pasojë e mosmarrveshjeve. Ndërkohë misioni OKB-s dhe vendet perëndimore edhe në rastin e fundit u bëjnë thirrje palëve për dialog. 40 pjesëtarë të koalicionit opozitar në Zimbabwe u arrestuan nga policia në prag të zgjedhjeve të 23 gushtit. Policia tha se ata kanë zhvilluar aktivitete me të cilat kanë prishur qetësinë publike. Mirëpo arrestimet u bën pasi opozita ka reaguar në Komisionin Elektoral për aksionet policore në përtubimet e saj. Presidenti aktual Emmerson Mnangagwa dhe lideri opozitar Nelson Chamisa janë kandidatët kryesorë në zgjedhje.
Një anije e mallrave është nisur nga porti i bllokuar i Odesës, pavarësisht të shqetësimeve se Rusia mund të sulmojë anijet në detin e zi. Qeveria e Ukrainës tha se bëhet fjalë për një anije me flamur të Hong Kongut që kishte qëndruar në port prej fillimit të luftës. Javën e kaluar Ukraina paralajmëroi korridorin humanitar për anijet e bllokuara, por Moska nuk ka dhënë shenja se do ta respektojë hapjen e tij. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot me diell dhe vranësira të pjeshme. Temperatura më e lartë e ditës arriti në 30 °C. Meteorologët për nesër parashohin të mbajë mot kryesisht me diell, kurse temperatura do të lëvizin nga 16 me ulta deri në 30 °C më e larta e ditës. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ju faleminderit për vëmendjen.